Drejtoresha e drejtorisë së arsimit në Prizren, zonja Luljeta Veselaj Gutaj, sot ka thirrur konferencë fillimisht e cila ka falendruar punën dhe përkushtimin e komisionit të zgjedhur për pranimin e drejtorëve dhe zëvendësve drejtorëve në shkollat e komunës së Prizrenit, ku ata kanë hetuar më shumë raste dhe ka pasur dokumentacion të papërgatitur dhe në mungesë të këtij dokumentacioni andaj edhe ka qenë e detyruar që të anulohet ky konkurs për 30 shkolla ka theksuar ajo. Shtrohet pyetja ku mund të jetë arsyeja dhe pse nuk është dorëzuar dokumentacioni i kompletuar. Pse vetëm 9 shkolla kanë kalu dhe 30 prej tyre janë anuluar. Unë mund vetëm të supozoj. Për kundër faktit që kandidatët kanë pas kohë të mjaftueshëm më tepër se një muaj nga thirrja për ta kompletu dokumentacionin si aplikues, shumica e aplikuesve i kanë dorëzuar aplikimet në ditën e fundit. Dhe mendoj që nga ngutia që e kanë bërë për të aplikuar, mund të kenë edhe haruar edhe ndonjë gjë apo ndonjë dokument. Në rastet caktuara ka pas dokumente shumë të thjeshta, mirë po të cilat japin minus dhe nuk japin mundësi që t'i ofrohet procesit të intervistimit. Dikush nuk i ka kushtuar ndoshta vëmendje të mjaftueshme edhe udhëzimit të ri administrativ, i cili është nxjerr në vitin 2020 dhe që është shumë i qartë se çfarë dokumentacioni duhet të përgatitet. Deri vonë përzgjedhja e drejtorëve është bërë me një udhëzim të vjetër që realisht ka qenë mjaft i paqartë dhe ka pas hapësirë për interpretime të ndryshme. Mbase në efektin e inercionit të këtij udhëzim, të udhëzimit të vjetër, ndoshta edhe dikush ka pas inercian dhe ka apliku e nuk e ka shqyrtu udhëzimin e fundit. Dhe kjo është mungesa e dokumentacionëve tek aplikuesit si që është kërku me udhëzimin e ri. Prej krejt kësaj e curie të punës jemi në situatën e anulimit të procesit të përzgjedhjeve së 30 shkollave. Edhe ministria na ka miratuar diçka të këtillë dhe ka thënë se gjithçka që është në harmoni me ligjin mund të veprohet. Duke e parë situatën se procesi për një numër të konsiderueshëm shkolla mund të anulohet, kam kërkuar sqarim dhe interpretim ligjor nga Ministria e Arsimit të Shkencës. Dhe me shkrim është kthyer përgjigja se kemi vepruar sipas ligjit dhe udhëzimit administrativ, me çka e validoi edhe punën e komisionit për zgjedhje se gjithçka ka shkuar në rregull dhe është në rregull me ligjin, në rregull me procedurat dhe puna ka ecë mbar. Unë, si drejtoresha arsimit, jam shumë e përkushtuar që procesi i përzgjedhjes të jetë në harmoni me ligjin, fillimisht, gjërsa ndërkohë i shpallëm ne sot konkursin për drejtor dhe zëvendësdrejtor për shkollat të cilat janë anuluar në mungesë të kompletimit të dokumentacionit, unë inkurajoj të gjithë profesionistët të cilët janë kompetent të aplikojnë, duke ju siguru që procesi për zgjedhjes së drejtorëve dhe zëvendësdrejtorëve do të jetë i drejtë, konform legjislacionit në fuqi, sidomos duke ju referuar udhëzimit të fundit administrativ me numër 151/2020. Pastaj ajo i është përgjegjur dhe pyetjeve të gazetarëve dhe tha se ne kemi qenë transparent dhe sipas kompetencave tona kemi punuar në nivelin e transparencës sa më të madhe. Po ju siguroj se asë një kalkulim nuk është, nuk ka asë një emën, asun personalisht dhe sa më ka ardhe raporti sot nuk e kam ditë, e kam ditë vëdhëm që komisioni ka punu në bazë të ligjit me udhëzimin administrativ. Gjë që i falendrova në fillim, po i falendroj prapë, sepse kanë shqyrtu dokumentacionën ndoshtë edhe 2 herë edhe 3 herë për një dosje të caktume. Dhe nuk ka kalkulime politike, po ka mungesë të dokumentacionëm nështë edhe krejt thjeshta, mirë po që nuk është të kompletune dhe që nuk ja jep të drejten aplikantit me vazhdu me tutje me procesin. Për te i kësoj, unë iftova, po iftoj prap njerëzit të aplikojnë. Ata të cilet kanë dilema, kanë të drejt të kërkojnë qasje në dokumente. Dhe qasja në dokumente i lejohet se cilit, kështu që nuk ka asnjë kalkulim politikë.